Me seancën e zhvilluar pas ditën e së premtës në fushën e stadiumit Reshit Rusi, Vllaznia ka mbyllur ditët përgatitore në qytetin e Shkodrës. Në përbërje të klubit Kuqëblu ka vijuar të jetë sërishmje dhe portier i ardhur për provë maqedonasi Kristian Naumkovski. Deri më tani, nga ana e drejtuesve akoma nuk ka një vendim zyrtar rreth provës që po kalon ai. Me sa duket, ajo që do të vendos përfundimisht rreth këtij portieri, pritet të jetë miqësoria që Kuqëblu të zhvillojnë përballë Beslidhjes, ku edhe pritet aktivizimi i tij në portën Kuqëblu. Nga sa bëhet e ditur, përballja me Lezhianët e kategorisë së parë do të luhet në stadiumin Beslidhja të Lezhës, ku krahas maqedonasit. Miqësoria në fjalë pritet të shërbejë teknikut Cungu edhe për vëzhgimin nga afër të ecurisë së treguesve fizik dhe teknik të futbollistëve të tjerë. Miqësore kjo e katërta sipas radhës, si dhe e fundit për sa i përket përgatitjeve në qytetin e Shkodrës. Kjo pasi nisur edhe nga deklarata e dhënë nga ana kryetare së bashkisë Voltana Ademi se skuadra do të zhvendoset ditën e hënë të javës së ardhshme në Beran të Malit të Zi për fazën përgatitore. Akoma nuk është bërë ditur saktësisht se sa mund të jetë qëndrimi i Kuqëbluve në kampingun malazez, por rikthimi në Shkodër pritet të jetë pak ditë përpara fillimit të kampionatit, ndërkohë që ballafaqimi i javës së parë për Kuqëblut do të jetë në transfert me Lushnjarët, debutues të këtij kampionati.